Prej 2 muajsh në spitalin rajonal Omer Nishani të Gjirokastrës paraqiten në ditë mesatari 7 pacientë të intoksinuar nga shashi, madje edhe me overdose në qendje tepër të rënë shëndetësore. Sipas mjekut të urgjencës zotit Dysen Luka, pacientët janë kryesisht të rinj nga mosha 15 deri në 16 vjeç, por dhe persona mbi 40 vjeç e lart, të cilët kanë qëndruar në ambiente të mbyllura në praninë e lëndëve narkotike. Me pak fjalë bëhet fjalë për punonjësit e shashit në fshatin Lazarat të Gjirokastrës, të cilët paraqiten çdo ditë në gjendje të fikti në urgjencën e këtij spitali. Tek personat mbi 40 vjeç e lart, problemet kanë qenë edhe më serioze, pasi kanë pasur edhe probleme tensionin dhe zemrën. Sipas mjekut Luka, pacientët e sëmurë nga droga paraqiten me simptoma të ndryshme, si të vjella, gjendje të fikti dhe alergji në lëkurë. Shumica prej tyre janë femra që kanë shkuar për herë të parë për të punuar në Lazarat, ose gra që janë të dobta fizikisht si dhe të rinjtë, të cilët nuk kanë mundur të përballojnë punën në një ambient të rënduar nga shashi, por edhe persona që vuajnë nga sëmundje kronike, të cilët duke punuar në ambiente të tilla rrezikojnë rënë shëndetin. Problemi shtrohet gati prej 2 muajsh. Gjithsesi ka filluar të punohet në Lazarat për hashashin, në urgjencë janë paraqitur mjaft raste që vinë me intoksikacion nga hashashi, me shenja tamam karakteristike që jep ky intoksikacion, qoftë në sistemit kardiovaskular, qoftë në sistemit të tretjes, pra me çrregullime të ritmit, me tensione të larta, me dhimbje barku në formë krampesh, me diare, me të vjella, me gjendje që shpesh herë, sidomos në moshat e rejan adoleshentët, të cilët detyron e vene punojnë, ka pas edhe forma të rënda. Forma që ne i kemi trajtuar në urgjencë, ka marrë mjekimin, janë përmirësuar, dhe raste të pakta i kemi shtruar në pavion të cilët kanë qëndruar më gjatë në mjekim. Të gjitha këto raste, u thash që janë vërtet problematike, me një mesatare afërsisht 7 veta në ditë, ka edhe më shumë, po kjo është një mesatare, sepse ka dhe ditë që mund të mos vijë asnjë. Por me një mesatare prej gati 2 muajsh, po thuaj se 7 veta në ditë, vinë me probleme që janë të intoksikacionit nga hashashi. Probleme që janë të formave të ndryshme dhe në moshat të ndryshme kanë edhe gravitet të ndryshme. Ka shumë persona të cilët, sidomos të moshuarit, që nuk e dinë që janë hipertonik, dhe ku shkojnë atje, kjo sëmundje fillon që të shpërthejë më shumë akoma, dhe atëherë mësojnë dhe natyrisht hyjnë në mjekim dhe trajtohen edhe më gjatë pastaj. Raset ne kemi trajtuar të gjitha këtu dhe pa ndonjë problem, nuk ka pas probleme të rënda. Në një këshill të veçantë, në një rrugëzgjidhje të veçantë, përveç se shmangja nga kjo, nuk ka. Aq më tepër, kur njerëzit, si thamë, që janë detyruar të bëjnë gjë të tillë, së paku moshat e reja, adoleshentët, ndën 14 vjeç, të cilët nuk kemi pasur, por që 14, 15, 16, 10, 20, ne kemi pas mjaft raste që vinë nga të sëmurë nga ky problem me një overdose, si të thuash. Të pak në ta njerëz nuk duhet vend të marrin pjesë atje. Po ashtu, mënyra se si punojnë, natyrisht unë se kam idenë, por me sa më thonë, ne kam shuar kuriozitetin në përmjet njerëzve që më vinë këtu, që punojnë në ambjente të mbyllura, çka e shton koncentrimin e avujve dhe krijon një helmim më të madh akoma, një overdozë më të madhe se sa kur punojnë në ambjente të hapura. Kjo është që do ta zgjidhë problemin që pra të mos jenë në ambjente të mbyllura, të mos vënë dhe moshat e reja. Natyrisht të sëmurët të cilët vuajnë nga, sidomos të moshuarit që janë të moshuar, natyrisht të moshave mbi 40 flas, jo pensionistët, por këta nuk që dhe e dinë se janë me probleme të sistemit kardiovaskular, nuk duhet të shkojnë të marrin pjesë në këto, sepse e rëndojnë veten e tyre. Miku specialist vetëm në këshill që mund të japë është që fëmijët nga mosha 15 deri në 16 vjeç, si dhe persona të cilët vuajnë nga sëmundjet e zemrës apo hipertensioni, ose që nuk janë në gjendje fizike për ta përballuar, të mos punojnë në ambientet e drogës, pasi çdo çast rrezikojnë jetën.